mijra qytetarë të zonave të prekura nga tërmeti 26 nëntorit, apo edhe ata që patën frikë të strehuar këto ditë në Kosovë, por rikthehen në Shqipëri. Edhe pse ndjehen ende të pasigurt, ata thonë se janë të detyruar të mos humbin punën dhe duan të mësojnë më shumë në lidhje me dëmet që kanë pësuar shtëpitë e tyre. Ka dy ditë që jenë atje, po kthehemi edhe maraku e inshallah ka pushu pak e... Po kthehemi se normalisht që duhet me u kthy sepse duhet me pa gjendje se ku jemi, ku s'jemi. Edhe burin e kemi cmur, kemi kontrol vizitat nesër në Tiranë dhe... Jeni në punë si? Po, vajzën e kam në punë, normal që duhet paraqitet nesër. Sa qëndru të Kosovë? E dy ditë vetëm. Tani pse po ktheheni? E do shojmë gjendjen edhe, po që nevoja mund kthehemi mbrapsht. A keni kalu sa do pak stresin e? E, pak. Në doganën e Morinës ishte edhe ambasadori në Kosovë, Qemal Minxhozi që raportoi edhe në zyrtare mbi numrin e shqiptarëve që prej së martës kanë hyrë dhe kanë dalë në Kosovë. Në territorin e Kosovës ditën e 8 dhe të premte kanë hyrë gjithsej 17.500 qytetarë nga Shqipëria. Një pjesë e tyre janë kthyer përsëri vetëm gjatë ditës djeshme dhe parmbrëm kanë hyrë në territorin e Shqipërisë 7.800 vet. Dhe siç e shikoni, ka një fluks në rritje që mendohet që deri në mbrëmje mund të jenë diku te 5.000-6.000 vet.